Videot më të mira për jetën dhe shëndetin i gjeni në kanalin ton në YouTube. Bëni subscribe për të mos humbu videot më të reja. Një qep në ditë, çfarë ndodh organizmit tuaj? Qepa është një nga perimet më të lashta në të gjithë historinë e njerëzimit. Përdorimi i saj daton plot 3500 vjet më parë. Qepa është një ushqim i klasit të parë, dhe jo vetëm për përdorim në kuzhinë. Qepa kundër sëmundjeve kronike. Bashkë me shegët dhe çajin e malit, që cilësohen si ushqimet më të shëndetshme për njeriu, qepa renditet ndër ushqimet superiore. Qepa ka aftësi parandaluese, por është e dobishme në trajtimet e shumë sëmundjeve kronike, si që janë sëmundje koronare, diabeti tipit 2 e të tjerë. Qepa është e rëndësishme edhe kundër sëmundjeve të shkaktuara nga ushqimi dhe mikrobet. Ekspertët thonë se përdoruesit e qepës janë të jashtëzakonshëm në mbrojtjen e organizmit, sistemit imunitar, funksionin e shëndetshëm të hormoneve e të tjerë. Qepa për zemrën. Qepa arrin të mbrojë zemrën shumë më mirë se produktet e tjera. Qepa ul kolesterolin, pengon forcimin e enëve të gjakut, i bën ato më elastike dhe mirëmban tensionin e gjakut. Qepa kundër diabetit. Për fat të mirë, qepa ka aftësinë të ul ndjeshëm nivelin e sheqerit në gjak, duke u bërë një aleat e organizmit në betejën kundër diabetit të tipit 2 dhe mbi peshës. Sigurisht që qepa nuk mjafton që ju të keni peshën më të mirë trupore, por ajo ju vjen në ndihmë nëse konsumoni së paku një në ditë. Fal qepës zbehet dëmtimi i yndyrnave dhe sheqernave. Ndaj duke ngrënë qepë, ju do të mirëmbani nivelin e sheqerit në gjak dhe peshën trupore. Qepa armiku i qelizave të dëmshme. Ekspertët kanë rekomanduar njerëzit se njeriu duhet të konsumojë patjetër një qep në ditë. Sipas tyre, qepa e freskët përmban shumë substanca të rëndësishme mbrojtëse për shëndetin. Megjithatë, ata thonë se edhe qepa e gatuar nuk humbet shumë prej aftësive mbrojtëse. Përfshini qepët në sallata, perime, gatimet me peshk apo me mish. Ndonë se përlotja është e pa evitueshme me qepët, konsumimi i saj është pa dyshim një nga dhuratat më të mira për organizmin. Qepa përmirëson dendësin tuaj të kontakteve. Sa do e çuditshme të tingëlloj, disa studime kanë zbuluar se konsumimi i qepës mund të ketë një efekt pozitiv në dendësin tuaj të kockave. Ngrënja një qepe në ditë për një muaj rresht thuhet se rrit dendësinë e kockave me 5% në krahasim me ata që nuk e hanë. Qepa nivelet e kolesterolit dhe mban zemrën tuaj të shëndetshme. Të lartë në veti antiinflamatore, qepa zvogëlon kolesterolin e keq, që është i pranishëm në trupin tuaj. Një nivel i ulët i kolesterolit gjithashtu zvogëlon rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare, dhe nga ana tjetër e mban zemrën tuaj të shëndetshme. Qepa stimulon tretjen. Qepët janë plot me fibra që përshpejtojnë tretjen e duhur në trupin tuaj. Përveç kësaj, ajo gjithashtu rrit prodhimin e baktereve të mira në zorrën tuaj, duke e bërë më të lehtë procesin e tretjes në trupin tuaj. Qepa zvogëlon dëmtimet e qelizave dhe rrit antioksidantët. Qepët janë shtëpia e 25 llojeve të ndryshme të antioksidantëve që janë të mirë për trupin tonë. Jo vetëm që antioksidantët na mbajnë larg sëmundjeve të caktuara, por ato gjithashtu parandalojnë dëmtimin e qelizave. Qepët përmirësojnë shikimin dhe shëndetin tuaj oral. Qepët vrasin bakteret e kyçija të pranishme në gojën tuaj dhe përmirësojnë higjienën tuaj orale. Karakteristikat e tyre antimikrobike gjithashtu mund të forcojnë dhëmbët tuaj. Ajo gjithashtu përmbajnë kuersterin, një substancë që lufton kataraktin dhe i mban sytë tuaj të sigurt.
Qepa ju ndihmon të flini mirë natën. Kërkimet e bëra nga Universiteti e Colorados sugjerojnë që konsumimi i qepëve mund të përmirësojë cilësinë e gjumit. Ato kanë fibra dietike të cilat promovojnë shëndet të mirë të zorrëve dhe gjithashtu lehtësojnë stresin. Qepa lufton plakën dhe përmirëson lëkurën tuaj. Të pasura me vitamin A, C dhe E, qepët mund t'ju ndihmojnë të arrini lëkurën e përsosur dhe shkëlqimin që dëshironi. Ato gjithashtu zvogëlojnë puçrat.